Nisur nga zhvillimet e fundit politike, mbështetur në faktin se bindjet tona janë të majta e të pandryshuara, ndjem nevojën të bëjmë sot të deklaratë publik. Grupi ynë i këshilltarëve me përbërje, Albert Lilo, deri tani këshilltar nga subjekti politik i LSI-s, me detyrën kryetari Këshillit Bashkiak Devollit. Perlat Gjaxhi, deri tani këshilltar nga subjekti politik PDS. Aldo Shpuza, deri tani këshilltar nga subjekti politik PDR. Enver Manoku, deri tani këshilltar nga subjekti PSPSH. Të cilët përfaqësojnë votat e elektoratit të majt, të marra në zgjedhje për pushtetin lokal në vitin 2015, pas konsultimit me mbështetësit dhe dashamirësit tanë, vendosëm të bashkohemi që sot grupit të këshitarve të Partisë Socialiste. Jemi të bindur se duke u bashkuar në një sigil që do përfaqësojmë në mënyrë më kompakte dhe do të jemi një zëm më i fort për zgjidhjen e problemeve dhe mbrojtjen e interesave të votuesve tanë. Faleminderit.